Ish studentë mjekësisë që formimin e tyre ja dedikojnë më së shumti shkollave dhe përvojave europiane, thonë se ligji veçantë për mjekët nuk është i pari dhe i vetmi problem. Për mua eksperiencat janë të domosdoshme edhe në vendet tjera, por dhe brenda sistemit. Një nga problemet është dhe kjo, që brenda sistemit shëndetësor shqiptar krijohet mundësia e një eksperiencë në një vend tjetër europian. Kjo besoj do të ishte gjëja më ideale, sepse duke krijuar një cilësi, duke krijuar një mentalitet ndryshe të trajtimit të sëmundjeve me protokollet e fundit, dhe kjo do të bëhet për, jo vetëm për mjekët, por edhe për stafin akademik sidomos, sepse universitetet duhet të jenë ato të para që të kenë një përditësim të standardeve të mësimdhënies, të protokolleve me universitetet europiane. Duke filluar që nga aty besoj që i afrohet cilësia studentit, i afrohet në tekstet, i afrohet përgatitja, i afrohet karriera, nëse do të jemi pak më transparent. Shteti shqiptar do të shikojë arsyet pse të rinë targohen. Largohen kryesisht sikurse edhe ata trumbetohen për mungesë të kushteve në universitet, pra nuk marrin një arsim cilësor, për mungesën e kushteve në vendet e punës ku ata do shkojnë, edhe për mënyrën se si funksionon sistemi shëndetësor. Dhe besoj këtu duhet fokusohet shteti dhe nuk rregullohet ky problem me një ligj në mendimin tim. Po ju pse u larguat? Jeni larguar më herët në fakt sapo mbaruat shkolla. Po në largova njësoj si për arsye që brorasin studentët që protestojnë sot. Pedagogët nuk të vinë në mësim. Vazhdohet ende me librat e viteve 70 bëhet mësim. Sot universitetet janë gjimnaze, nuk kanë të zhvilluar profilin shkencor që ndryshon një universitet nga një gjimnaz. Dhe për këtë arsye, sigurisht kur t'jepet një mundësi për të parë një horizont të ri të universitar, do largohesh. E kjo është arsye kryesore pse unë besoj të rinë largohen. Aty ku kam punuar në Itali, kontrata e parë që më është bërë më është thënë që nëse do të punosh për ne, kontrata është minimumi 3 vjeçare. Ndryshe nuk të bëhet. Forma të ndryshme në gjithë botën ka, sepse unë investoj te ty si specialist dhe duaj që ti të paktën të më garantosh 3 vjet një gjë të tillë. A u bën në formë ligjore, a mund këtë forma të tjera dhe ky është një diskutim tjetër. Nga ana tjetër dhe vullneti nuk është ai që prisja. Pra nuk po shoh që të vinë student në Itali ku ne ishim, shkoni që bëni frekuencë në urgjencë, kuptet si student falas, dhe kishe orare të caktuara, 8 e darkës me 12 e kisha unë, dhe duhet bëja edhe një siguracion privat, me qëllim që po të dëmtohesh aty të isha i siguruar, dhe shikoje modelet të ndryshme ose kolegë të ndryshëm, se si interpretoni një patologji. Përni do të shë të rinë të shqiptarën, nuk janë ka shtë përfushtuara. Fakti që askush nuk vinë të shofë në ambulancë se si trajtohet një traumë, fakti që ofrojmë kurse gratis me kredite ndërkombëtare të certifikuara dhe pjesëmarrja pothuajse shumë herë bëhet si mund thuash një opcion, duke qenë dhe pedagogë shoh nivelin e studentëve që vijnë. Ku shumica prej tyre vijnë si studentë ekselencës, të jesh me 10 a 2 të ekselencës dhe ka probleme, do të thotë që çalon diku. Por duhet të shikojnë të gjitha këto problematika në halka të ndryshme që ti të garantosh sistemin shëndetësor. Objektivi kryesor ai është, duhet të garantosh shëndetin shqiptarëve. Do i ri e re të shkojë jashtë, marrë një formim profesional dhe duhet patjetër të kthehet në vendin e vet, sepse është rrugtimi më normal i një shtetasi në çdo vend të botës. Dhe sot Shqipëria ka nevojë më shumë se kurrë për kthimin e trurit. Ne jemi eksportuesi më i madh i trurit në Europë. Qeveria dhe politika duhet të reflektojnë, duhet një pak kombëtar, si të krijojmë kushtet që të bëjmë kthimin e trurit në Shqipëri dhe si të krijojmë politika afatgjata që nuk varen nga orekset e ditës apo nga ndryshimet partiake, po një politik që krijon një frym dhe formë të re universitare dhe akademike për 10-20 vite të ardhme. Qeveria po ndërmerret dhe politika financiare për të mbajtur në atë mjekët. Krahas rritjes së pagave për mjek të përgjithshëm dhe ata specialist, qeveria po ofron edhe mundësi strehimi përmes kredive me interes zero për mjekët e rinj, por a do të mjaftojnë këto për të mbajtur në atë? Prova e parë është qëndrimi i studentëve pas vendimit të gjykatës kushtetuese. Dhe sërish, nëse ikja nuk është vetëm çështje pagese, çfarë politikash të tjera do të duhen për të mbajtur profesionistët në vend?